Kjo ngjarje e dhimbshme e para 25 vitesh, fiks para 8 vitesh, Kosova kishte marrë një lajm të mirë nga UEFA. Me 3 maj të vitit 2016, Kosova u antarësua në këtë organizatë sportive. Në këtë përvjetor, kryetari i Federatës së Futbollit të Kosovës, Agim Ademi, ka thënë se ai vendim i dha fund izolimit të padrejt prej 2 dekadash e gjysmë të sportit kosovar dhe se sipas tij, kalimi kësaj sfide nuk ishte i lehtë, por gjatë punimeve të Kongresit të 40 që u mbajt në Budapest, fitoi Kosova. Sipas Ademit që nga ajo ditë zhvillimi e sukseset kanë shënuar rritje të vazhdueshme. Shefi i FFK-s tha se klubet e Kosovës kanë demonstruar vlerat e tyre si në ligat vendore, si në arenën ndërkombëtare, duke na bërë krenar me përfaqësimin dinjitos. Por si ndodhi kjo?